Mirë se po takohemi në pjesën e dytë për të folur sot për baletin kombëtar të Kosovës. Do të flasim për sfidat me cilat përballet ky institucion. Bashkë me gjeneratën e parë dhe këtë të fundit, do të flasim edhe për zhvillimin jo vetëm të trupës së baletit të Kosovës, por edhe të publikut kosovar në raport me baletin. Me mua në studio janë në Sabrije Spahiu nga gjenerata e parë e trupës së baletit të Kosovës. Mirë se erdhe zonja Spahiu. Kemi Ahmet Brahimaj, ish drejtori baletit kombëtar të Kosovës, mirë se erdhe zotri Brahimaj. Dhe po ashtu kemi Sinan Kajtazi, është balerin dhe për momentin ushtrues detyre i drejtorit të trupës baletit të Kosovës. Mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Atëherë po nisim me ju, zonja Spahiu. Të rikthehemi në vite, janë shumë, nëse nuk gaboj, vitet 79, vitet 80, kur ju do të keni qenë në atë kohë balerin dhe keni qenë pjesë e trupës baletit, atëherë ansamblit, nëse më me qujtë kështu. Si vendoset bësh balerin dhe kur ke dëgju do thot për baletin? Si fëmijë keni fillu të mirëni me këtë profesion, nëse më me qujtë, sepse tani e keni profesion? Po fati i artit dhe i gjitha lëmive tjera arsimore është të mbarë drejt me thanë edhe nga ngjarjet politike. Mas 68-ës, një farë mënyre, populli shqiptar fitoj një autonomi më të madhe për arsimim dhe në 68-ën, po më duket, ishin këta gjenerata e parë, Ahmeti edhe 3 balerina tjera shqiptare, që e fillun ishte 17 vjetë, 3 balerina, dhe ishte Shqipe Hoxha, Esma Mulla dhe Neshmije Selca, dhe grupi i djemve. Se pritën familja, zonja Spahiu, kur ju vendose do të mirëni me balet, sepse po flasim për vite për para. Me këta unë pak i kisha një njëri pak ma... Ishte hap një studio në Mitrovic, vëllau im ishte kthyer nga Amerika si student i asaj kohë dhe në programet e tyre shkollore shpesh ka pas edhe balet në për ato programe dhe një ditë në Mitrovic tu shëtit ishte një plakat aty që ishte konkurs për balet klasik dhe atër quaj balet jazz ose balet modern. Dhe aty fillova hapat e parë dhe pastaj vazhdova në Shkup. Se pritën familja? Jo, familje kam pas për krash shumë të madhe. Ishte, po tham, ishte një revolucion në atë kohë, sidomos 74 për çdo profesion, ishte një fluks i madh në arsimim, thamë është. Edhe kanë prit mjaft mirë. Po shoqëria, sepse përmendëm pak më herët do thotë para jush kanë qenë edhe 3, do thotë gratë të tjera të cilat kanë filluar të mirëshin me balet. Keni qenë 4 të asaj gjenerate. Si jeni prit nga shoqëria, nëse familja kanë qenë ata që ju kanë përkra, shoqëria kanë qenë përkra, do thotë luftës t'juj për me ndryshu pak edhe ato mendime që baleti është edhe për femra, po Një pjesë e popullatës drejt me thanë nuk e kanë kuptu edhe si artë çfarë ka qenë, po pjesa tjetër, unë nuk muj me thanë që s'kam pas përkrahje në gjitha aspektet. Ishte një gëzim i madh për shkollimin e femnes në atë kohë. Sa më përket mua. Zoti Ibrahimaj, të rikthehemi viteve, do të thotë përpara. Si e kujtoni shfaqjen tuaj të parë? Po, faktikisht gjenerata ime kemi shku 68-ën, jemi konë 25 në Shkup, vendi Kosovës dhe teatri kombëtar popullor atëherë kanë hapë një audicion, gjë që na kanë peket Kosovë jemi pranu 25, pe ty në 19 e kemi kryer shkollën e baletit në Shkup, 1-2 kanë dalë jashtë, ose 17 jemi kthyer në Kosovë dhe kemi fillu me ushtrimet, me përgatitjen. Na nuk kemi ditë faktikisht jemi konë 3, na kemi ditë më ushtru edhe më luajt balet. Po më përgatit shfaqet që është përgatitet edhe këto sene ka pas pak problem fillimi. është këthy në atë kohë Abdirahman Nëkshiqi ish shefi baletit I cili ka kryu para neve 10 vjetë dikun Shkup. Edhe ka qenë Gjermani, është ardha I si maj pjekun, jo si po I maj pjekun me një eksperiencë ma të modhe. Kemi fillu shfaqet e para me do kolazhe, me do shfaqe... Keni ndryshe nga sot, apo jo? Sigurisht që shumë më ndryshe. Me që edhe teatrë nuk kanë ditë
qysh përgatitet baleti, qka përgatitet, qka duhet, shpesha na theshin qa për të një më ushtru, në 3 s'kini nevoj më ushtru, kështë që nuk ka qenë letë për neve, nuk ka qenë letë. Mirë, po me ko jemi, edhe ne jemi pjek për Ka qenë vitin 1972, apo jo kërështë për mu trupa baletit? 72-ës, kështë që kemi funkcionu dhe në 91-ën, kur në 91-ën erdhen kohës që shë na pak si më patriota nuk i pranu mosat e dhanshme edhe vetëm pa punë. Kjo ka qenë dhe më dhënë kohë asaj. Me të vërtet për ato vjetë kemi dhonë një kontribut përveç në balet në për festivalin ndërkombëtare, por nuk për përmenin shumë teatr, për 5 premiera në 3 kemi lujtë të gjithë trupa baletit. Kemi dhonë një kontribut edhe në skena masovike, edhe në lojna, edhe në dëgjon në dramën shqipe. Ka qenë një vullnet më i madh atëherë për punu? Shumë më i madh, ka pas një disiplinë, ka pas një respekt shumë atë madh ndaj publikut, nuk thëmë që baleti nuk ka respekt ndaj. Unë i përgëzoj këta trit, me të vërtetin shumë disiplinum, edhe cjellshëm edhe dëmonë respektojnë edhe publikun me që në mvarën për publikun, në lujnë për publik. E kujton shfaqen tënde të parë? Më profesionale, nëse më i me qujtë unë të shfaqen e parë kom lujtë në dramë Shqipe të Shkupit. E në Kosovë? Ka qenë marrëm qena. Shfaqen e parë kemi lujtë Avdurrahman Nukshiqi, aje ka bu një shfaqe, dhe ka qenë pak balet modern. Kështu që ajo kujtohet, po ka shku shumë vjetë për 72-ës dhe tash. Ka pas role për shumë në shfaqe që keni pas ju të dy bashkë, apo jo? Rolin e funit që kemi pas me bo, kemi pas na e ka ndalu. Edhe mas para premierës na e ka ndërprej, kemi qenë partner bashkë. Kemi pas duete të vogla, po në i shfaqe ma të gjatë, kjo ishte edhe shkaku i ndërpremjes, ishte pak me punës validat. Kjo ishte politika serbe që Kosova ka humbë autonominë edhe tash nuk ka drejt më pas balet kombëtar. Kjo ka qenë, plus na ishim të lidhën si ishim rritë bashkë, edhe nuk i pranu mosat e dhënshme. Edhe undërprej puna. Undërprej puna. Po, Sinan, përderisa po dëgjojmë, do thot për baletin Dikur, për vështërsit në për cilat do thot kanë kalu generatat e para, kur kanë fillu me ushtru këtë profesion, sot është më e letë t'jesh balerin dhe ta ushtrosh këtë artë? Unë prej vitit 2001, kur edhe kam fillu shkollën e baletit në direktivat e profesorit Ahmet, sigurisht që i kam dëgju, i kam stërmë dëgju këto historit e viteve 60, 70, 80. Si mojnë na, se s'kom qeni gjindë. Po, unë e kam registru, dhe thëtë, shkollën e baletit, dhe thëtë atë që ka egzistu ma heret degën e baletit në shkollën e muzikës për Jakova në Prishtinë. Sigurisht që ka qenë një gjendje pas lufte në Kosovë. Gjithçka ka qenë kaos dhe që profesori Ahmet bashkë me kolegët ti e dinë se që kanë hek me rinjallë një kompani që për 10 vjetë nuk ka funksionu heq. Sigurisht që këta kur janë këthy, pas 10 viteve pa uzë kanë qenë një moshë tyne dhjetë që baleti është art fizik i cili kërkon edhe energji fizike, po përveç asaj shpirtërore. Kështu që unë e mbaj me në shumë mirë, kam qenë 14 vjeqarë kur kam registru vitin e parë në balet, edhe e di se si ka qenë situata atër në raport me baletin kombëtar të Kosovës nga njerëz edhe si është sot. Është bo besoj që gjithë ata që kanë përcjell baletin kombëtar të Kosovës janë dëshmitar të një pune kolosale që baletin kombëtar i Kosovës e ka bo për këto 18 vite. Sigurisht në krye me profesorin Ahmet Brahima, i cili ka qenë motor i krejt kësaj pune. Për fatë keq, ne ende sot nuk kemi kushtet të cilat i meriton. Mirë të ndalime të kushtet. Baleti, mirë po përdu me thonë që gjithmonë baleti Kosovës ka bo ma të mirën, ma mirë në fakt se që i ka pas kushtet. Kështu që nëse e krasoj tash me 18 vite për pare, sigurisht që është shumë, shumë më lehtë. Tha që 14 vjetë do të keni fillu shkollën e baletit. Gjatë kësaj kohë sigurisht jeni interesuar për balerinët, do të keni marrë informacionet të ndryshme. Ke dëgju më herët për Zotri Ibrahimaj dhe zonin Spahiut, për generatat e para? Për të qenë kreti sinqert nuk kam pas një uri, sepse unë jam një fëmi edhe të besoj i viteve 90 që na u kam privu shumë drejta për fat keq. Edhe sigurisht kam mungu edhe informacionin e nuk kemi pas as televizion në Kosovë viteve 90, edhe sigurisht që s'kam pas rastin si fëmi me ndëgju për baletin kombëtar të Kosovës. Është shumë interesant që hera parë
që kam dëgju për baletin Kosovë ka qenë një kronik pikrisht të RTK-s, nëse nuk gaboj, në vitin 2000 ose 2001 kur është hap shkolla do më thonë dega e baletit në kuadrë shkollës muzikës. Aty në fakt, po duke mos pas ndoj plan për me u regjistru si balerin, atëherë nuk e kam me vëmendje se shumë vëmendje se kam dëgju mirë, po pastaj kur kam shkuar dhe kontakte para me profesorin Ahmet. Kjo është në fakt për të qenë shumë i sinqert kontakti im i parë me baletin e Kosovës. Televizion kam gëlsia e Ahmetit dhe ai vullneta e pasioni tina dhe ka majtë mirë këtë gjeneratë dhe ka da një gjeneratë shumë e fortë, shumë e sukseshme dhe njihemi Krenara për ta. Zotri Ibrahimaj, po flasim përmendi edhe Sinuani do thotë shkollën degën e baletit e cila është hapë nëse s'gaboj në 2001, apo jo? Në kuadrë të shkollës muzikës Prent Jakova. Funksionon sot apo është mbyllur më sa e di? Për fatet Jakova, to ardhë rrugës ish ministri, Naim Rostemi, në cili ka qenë minister, kër e ka hapë degën e baletit, edhe mo nuk ka vazhdu, kjo punë ka met aty, ka met shkolla e baletit ka met mëshiren e komunës edhe të shkollës muzikës. Sot nuk funksionon? Sot nuk funksionon. Po një që pëjmojnë disa njerëz nivellit të ullë pëjmojnë ka 2 orë njavë si studio, jo si shkollë. Po, në kanë qëta njerëz edhe komuna në kanë dëmtu shkollën e cila, pa marë parasysh që nuk ka qenë shkollë komplet, që është duhet më konë, se shkolla e baletit duhet 8 vjetë më konë. Por që ajo është që ka ndollë sinoni me gjeneratina. Sa vite ka funksionu? Ka funksionu prej 2001 dhe këheri para një 3 vjetë që është. Edhe para 3 vjetë faktikisht mos ka ndollë asë një kodër për jasë e shkolle. është shumë do me madhë, na jemi përpjek edhe para këti ministrit, edhe para ati ministrit, që 3-4 ministra e kim taku, që na kanë premtu që normal këtë shekull do të pas një shkollë profesionale kombëtare të baletit, si gjithë bota edhe nuk ka herë kur gjopi këse. Po, me gjithat, i ka qëndru kohës, nga 2001 deri në 2016, një 15 vite kur ka funksionu, është bërë, do thot, një standard i funksionimit, pse të mbyllej? Po, ndëgja, ne kemi, mërë këto vjetë kemi shfridzu me bo një trup e cila funksionon shumë mirë. Një trup e cila dëshmu jo vetëm Kosovë, po dëshmu në për shumë qendra të Evropës. Por kemi nevoj për baletit? Ne kemi nevoj, ajo është shkolla baletit është sikur zemra e njeriut i cili qarkullon gjakun. Se baleti është artë fizik edhe artë shumë i shkurt, dhe të në moshën 42-3 vjeqare veç fillon bjen për i forme, fillon muskut mësë më të ndëgju mo. Kështu që duhet për trirje, por tash na kemi nevoj mas pokti edhe për një 10 vojza, edhe për një 10 djemë, që nuk kemi në shkollim. Nuk kemi në shkollim për qëtë kohë. Por në vazhdimësi, të një ishin dalë ka 3-4 në shkollim, se kajtë me siguri që nuk mund të regjistrohen në trupë baletit, po këshin vazhdu edhe shkolla tjera dhe punë tjera, për shumë në lakë trem ose dikon tjetër. Me gjithat, shkollën nuk e kemi, shkollën e baletit, po ka shumë kurset baletit, ku ka shumë fëmijë cilet janë të interesuar. Po flasë për tani, kurset janë të stërmbushura me vajzat vogla, po ka munges dhe të djemve. Për dirisa Dikur, kishtë më shumë djemë dhe më pak vajza në balet. është një ndryshim kënë ndër vite, si ishin just? Po, në gjë, unë kom qenë i dhëtarë, dhe më onë jasaj që balerinët ose balerinat japin studio të afirmojnë edhe të fëmija baletin, se pa pas publikti nuk mund s'ki nevoj, s'kishe mujtë edhe me më dhonë shfaqe. Kështu që fillimi, i kom përkra në fillim, mirë po kanë fillu ma vonë me bo ma shumë biznes këtë punë. Jo për mënyrë profesionale, disa balerina... Po abuzot një. Disa balerinë, në zonë se që i kemi pas na që s'kanë desh me morë balet, po kanë desh me kërvit shkollën e mesme, kur kanë dollë, i kanë qelë sytë, qa më bon, hajde më qelim studio, po... Po me gjithat, ka vajzat vogla cilat përqenjë baletin. Vajzat e dojnë shumë. Jemë shumë vajzat se sa djemë tani. Krasi me Dikur mentaliteti familjes. Ka ndryshu mentaliteti ndër vite? Jo, nuk besoj, por nështë nuk është në organizim, se me qelë dek baletit njërë, shkolla baletit fillon në moshën klas 5 fillore. Kurse këto në për studio për i morin 3 vjetë, 4 vjetë, dhe më 4 vjetë qare, ku dinaj qa baleti, ku dinaj, ma shumë i gjonë qerdhës. Normal që i përshfridzojnë është adhe për fitim personal, mirë, po nuk mund është një klasë me mojtë me 30.000 balet, ajo është e pa mojshme.
Dejnë 15 Që ta të bëjnë edhe aktivitete fizike dhe është më ndryshe. Rekreacion, sinqerë dhe privat knatësie të mija. Po si eshin ju këtë ndryshimin, Sinan, do thëtë dikur ka pas më shumë djemë cilët e kanë pëlqy baletin, kurse sot për shembull kanë për kurse janë 30-40 vajzat vogla, kemi 2 apo 3 djemë të cilët kanë zgjedhur këtë profesion. Po, nuk mendoj fillimisht që Po e quaj profesion, po baletin që shkon në një studio detyrimisht e zgjedh si profesion baletin. Po. Unë mendoj që shkolla e baletit është ajo në fakt që është një lloj përcaktuesi për fëmijët se çfarë drejtimi do të marrin, siç është shkolla e muzikës për shembull. Në raport mes balerinave dhe balerinëve, sigurisht që ne edhe sot në trup kemi më tepër në fakt në vajza se sa djemë. Po besoj që nuk ka të bëj me mentalitetin, thjesht ka të bëj me organizimin që përmani profesori Ahmet dhe funksionimin e një shkolle e cila pastaj do t'i hapte rrugë gjithëve trive që janë të interesuar për baletin, për vallëzimin në përgjithësi, sepse në fakt këta fëmijë të studiove janë ende në suazat e dëshirave thjesht për baletin. Janë kërkim vetvetes, po. Sigurisht, nuk kanë hyrë ende në binart e profesionit, e këto mundet me bë vetëm shkolla. Në fakt, edhe profesori Ahmet ka insistu prej vitesh, edhe kemi pasur që përmendi takime edhe me ministra të arsimit, duke këmbgul që më u hap shkolla kombëtare e baletit, sepse do të jetë përveç se një garanci për baletin kombëtar të Kosovës, po ashtu do t'ju ofroj edhe këtyre trive të cilët shkojnë edhe në për studio, po ashtu disa prej tyre që e shohin veten në këtë profesion, shumë lehtë do të vazhdonin në shkollën e baletit. Sigurisht që u përmend edhe dega e shkollës muzikës të cilën e kam përfunduar, me momentin që ka hup harmonizimi në mes të shkollës muzikës Prenkeakova dhe baletit kombëtar të Kosovës, sepse për këto vite që e përmendet i ka funksionuar shumë mirë, ka qenë në koordinim me baletin kombëtar të Kosovës, gjithsesi me profesorin Ahmet. Është ndërprerje. Do të thotë edhe shkolla e baletit kombëtar, shkolla kombëtare e baletit në fakt kur do që të hapet duhet të jetë një shkollë me modelin që ka për shembull Parisi, vendi ku ka lindur në fakt baleti. Do të thotë një shkollë që udhëhiqet nga profesionist dhe të jetë direkt nga Ministria e Arsimit, sepse baleti është një art specifik dhe kur nuk guxoj me lënë në dorë të njerëzve jo profesionist, sepse mund të dëmtu si që ka ndodhur me degën e baletit. Megjithatë, nuk është i lehtë baleti. Kemi fotografi ndryshme që shohim gishtat e këmbëve gjithmonë do thotë janë të lënduara, apo jo? Është i vështirë si profesion shumë i vështirë, do të punë shumë e madhe, çdo ditë punë, një ditë mos pune të reflektohet një javë mrapa dhe kështu është vërtet është punë shumë e madhe. Të rikthehemi prapë në kohë, atëherë kur do thotë ishin shfaqjet e gjeneratave të para të baletit, si u pritin do thotë publiku? Po, më thënë Lerish, tash është ma mirë, tash kemi publik shumë ma shumë, me siguri që edhe populli ka ishtë për para, mjetët, televizionet, të gjona, njerëzit kanë lëvizë në për botë, jenë shkollu, jenë rritë. Megjithatë edhe atëherë ka pas publik cilët kanë sigurisht që ka pas publik edhe ka pas një publik shumë të edukum, kanë ardhur në teatr kogja në mënyrë solene, kurse tash jenë me shumicë, ne po vjen mirë që na kemi shumë edhe gjenerata të reja në shfaqje. Në gjitha shfaqje që jepim e kemi përplot, edhe koeshenti, edhe fëmijë vinë, shumë fëmijë vinë. Kjo është edhe efekti i studiove. Mirë po, në atë kohë, fëmija nuk i kanë leju më hinë, si që ashtu ka qenë natyra e teatrit, fëmija nuk i kanë leju shumë vishme organizu special për ta. E kem pasur një problem tjetër, se ansambli ka qenë shumë i vogël dhe një mungesi, një solisti, ose ishte shfaqja duhet të anullohet. Kem pas në edhe balerina të huja në atë kohë shumë, do më kem pas për Anglije 3 balerina. Për më ublëcu në faktë, numri... Për Anglije kem pas 3 balerina, për Polonije 3, për Shkupit 3-4, për Filipineve, për Rumunije, me që kem pas numrin kodrin e vogël, vajza kemi marrë për jashtë. Në atë kohë, i hapën audicioni për pranim të balerinëve në trupën tonë, kërse sot i shkollojmë me mund, edhe nuk më mishtin trup, edhe kemi munges, i moj me kontrat mi vepër, ja humbim edhe
vitet e stazhit, nuk i paguim sa duhet. Është një sen që nuk është e kuptueshme se çka jem të bëjmë. Domethënë ti e shkollon në mënyrë jashtëzakonisht të zërshme, se pa kushte, këta sinonime gjenerat vetë jenë shkollu në salë baletit në teatr, se s'kanë pasë atje kuadrë të shkollës muzikës. Edhe këtyne mos mi ofru mundësit, ata që e meritojnë, se gjithë nuk e meritojnë, nështë ta mëjnë tru baletit. Po qaj që e meritojnë, qaj që i kontribon tru baletit, me mojtë 50 vjetë, me kontratë mi vej për veç na e bojmë këtu, veç na, se ku kënë botë në kohë. Me gjithat ekziston vullneti i trive për të mbajt trupën e baletit Kosovës dhe për të punu. Po du me të pytë, Sinan, sepse edhe Zotri Ibrahima i tha që tani më është një interesim më i madh i publikut. Shfaqjet e juaja përvlerësohen do të thotë më shumë nga publiku dhe nëse nuk gaboj, shfaqjet janë pa pagesë, janë pa pagesë, do të thotë janë sallat janë mbushura në momentin kur keni. Po ne më rëndësishme pas publik. Po, pikërisht. Edhe për atë arsye bëhen shfaqje që të ketë më shumë publik. Po, besoj që është mirë me përmenë një fakt tjetër që Prishtina sot është shumë më popullume se sa që ka qenë ndoshta para 30 vitesh, ndoshta 2-3 herë. Sigurisht që në fakt një si balerinë baletit kombëtar të Kosovës, një prej motive kryesore, sepse për fat keq nuk është që kemi pas farë motivi kështu ekonomik ose në mbështetje kështu prej vitesh, po të kryesor gjithmonë kemi pas publikun i cili na ka mbështetur. Edhe ai publik është rrit prej shfaqjes së shfaqje. Ne vetëm 7 reprizat e fundit që kemi pas. Që ka publik të ri apo është publiku i njëjtë, do të thotë ata të cilët e përcjellen? Jo. Shihni që ka gjenerata ndryshme, do të thotë një përzierje gjenerata ndryshme ka, gjithsesi ka shumë të ri në fakt që vinë edhe tash nëpërmes mjeteve sociale shumë lehtë me evidentu njerëz që kanë qenë, si dikush e bën një foto, dikush një check-in. Gjeneratat janë prej më të ndryshme, shumë e vërtetë. Është shumë pozitive, është një fenomen që e kam pa edhe jashtë Kosovës, në fakt që të rinjt po e vizitojnë shumë teatrin. Edhe dishta me shtu pak për, do të thotë merit e këtij publikut është edhe vetë ansambli, se nuk ka ndodhur me anulu një shfaqje. Dhe publika mësohet, do të met disiplinën dhe gjithmonë e din sakt në çfarë dite ka dhe në momentin që publiku e hup rrugën, është vështirë të rikthehet në teatr dhe këta e kanë majtë që kontinuitet kështu një kohë shumë. Është problem, kem pas shumë probleme se baleti është arti i vështirë dhe ka herë bjen një grep i cili të qetë në dy gojtë, ka herë lëndohesh, ka herë ki probleme shëndetësore, por ne nuk e kemi anulluar asnjë shfaqje, që tash për momentin i kemi 4 balerinë jashtë skenit që të kanë luajtur në për shfaqje. Smut, dikush i smut, dikush ka domolin, dikush... E si japën në këto raste, Zotri Ibrahima, në momentin kur smuret do të ndonjë balerin ose balerin, çfarë zamëndësime i bëni, me qenë se ka mungesë balerin? E mbledhet e gjithë trupa edhe këshyrim qa më bon. Edhe faktikisht e bojmë zamëndësime. Ndryshon shfaqja apo si Shfaqjen e funit që e kom pa, la korsar, më nga ishin 4 vetës e 5. Unë që isha edhe provat edhe shfaqet, nuk e kom vrejt në e dalim. Me që skena jonë është e vogël. është e mundshme që një balerin ti ke 2 role, ti zavendësoj 2 role? I zavendësojnë edhe i zavendësojnë njëri tjetrin edhe publiku nuk mundet me vrejt. Unë për të në shfaqjen e fundit nuk e kom vrejt që po mungojnë 4 balerinë. është një ngarkesë ekstra për ju, Sinan, në momentin kur është stres, ngarkesë edhe jeni para publikut. E dim që në momentin kur jeni para publikut është një emocion ekstra më shumë. Për të qenë krejtë sinqert, balerinë, do thotë ne si balerinë baletit kombëtar të Kosovës, në vazhdimsi kemi luajtur për shkak numrit të vogël të balerinëve, i kemi luajtur ka 2-3 role. Jeni kalit do të thotë me këtë. Kështu që jemi kalit në këtë punë. Sigurisht se profesori Ahmet kur e pa reprizën e Korsarit tha Manchesterit militar me kush mi aci tha këtë lojnë pja prish tha jo baletit Kosovës 4 veta. Është shumë e vërtetë që mungesa e balerinëve është problem në vete për ne, mirë po thash që ne sigurisht jemi kalitë dhe gjithmonë jemi të gatshëm. Edhe para premiera në fakt kemi alternacione ose ndryshe një balerin që mëson 3-4 role në rastin e një lëndimi. Kështu që sigurisht që kjo nuk ka ndodhur vetëm tash, ka ndodhur edhe vite më herët kur balerin dikush që kjo mund ndodhë edhe në natën e premierës.
Po, është e Që vërtet. të lëndohet. Kjo është ndoshta stresi më i madh dhe shësia më e madhe që mund ta ketë trupa e baletit më pastaj. Kogja rrezikojnë. Me vërtet ta funksionojnë shumë mirë, funksionojnë shumë mirë, edhe kush nuk thëtë nëse du rolin që pe ka lujtaj, du në ishë problemës. Kjo nuk ka ndodhë. Po çdo njëri është i gatshëm, më nejtë mas pune, mas ushtrime, mas prova, për me përvetësu rolin ati, në që ose nuk e ka ushtru më herët. Edhe kjo tani nuk vret publik. Çdo ditë kemi probleme kadrovike, me që kemi numër në vogël, plus është shumë e vërtet që për shembull tash vajzat që rrite janë martuar për lindjen është në këtë shfaqet lunë, tani për një herë duhet më hjek në disa shfaqe, ose edhe djemë të lëndohen, që nikun e kemi, e ka bërë një farë operacioni, dalë pesi, një tjetër është pa qef. Kemi probleme shumë, por na përpiqem që problemet tona që kemi aty, mos më vrejnë publik. Që publiku më ardhë dhe më dojë knoqën. Bëhet kërkesë për marrjet balerinëve, apo ka mungesë, do të thotë? Na kemi mungesë balerinëve. Po është bërë kërkesë, është refuzu, apo nuk ka balerinë profesionist? Nuk e qelen konkursin ministerial. Kjo është arsyeja, do të thotë balerinë ka profesionist? Jo, që tash nuk kanë ndërprejt, që tash, s'kemi në shkollim. Po sa kanë qenë këta gjenerata dhe qëtu që i numërum, kanë pos balerinë që ka lujtë 25 shfaqe për mjera, reprizat nuk, edhe nuk ka mujtë më një listë roka. Vitin që shkaj, jenë pra nuk 5, Nëse nuk kemi në shkollim, kjo i bje që jemi të të në rrezik shuaris trupës baletit Kosovës. Në rrezik shuaj, ma mërmenja që shteti jonë i kalojnë këto krizat që i ka, pak fillan në morë dhe me neve, jo me neve, po me shkollimin e kodrën, ta në lami, na kemi për shembull disa lami të artit suficit, ka shumë, për shembull me marë aktor, kemi dikon 500 aktor, këtë jenë teatër 22-3. Shkollimi gjithdo vjetë shkolluar kodra që ka do mi qu. Ka do mi qu, po me që ashtu, edhe tash, kur kush nuk është taj që merë përsi, për më thonë qa po bojmë, qa po shkollujmë. E mura si shemull se normal që... Shkolla është shumë e nevojshme. Nevojshme edhe. Se për shemull, ndoshta gjithë nuk kishin mujtë mu angazhu në teatr, por e ki ansamblin shota. E ki ansamble tjera që kish mujtë se cili mu furnizu. Mu inkuadru me gjithë vetë vetën. është prodhim. Aja prodhon dhe i furnizon gjitha deg tjera të artit. Me gjithata është sot baleti, ajo do të që e keni ndruar dikur? Me folë drejtën nuk e kom para po. Në ka dalë ma mirë. Nuk e kom para po, shumë ma mirë. Me gjithë këto probleme që lati përmendeni dhe prapë do të të keni vullnet dhe e konsideroni që është mirë. Kur jemi këthy mas lufte, ju e dini që shka qenë. Ne kemi punu në salë baletit, pa drejtare, tërë, ne kanë pa mbyllë, me qira. Sinoni ka ushtru gati shumicën vitin e parë, gati këtë me qira. Përveç që kemi pas probleme dhe të menshme. Kështu që për që afirmohet trupa baletit, për një kodë shkurt, se kjo është shkurt, historia dhe ma është e gjatë. Për një kodë shkurt më dhonë shfaqe në për këtë qendat e Evropës, dhe baletit, për thëmë, se ti mund është më dhonë në ndaj koncert. Edhe më në aprit publiku qaqë mirë, edhe më posë qaqë shumë mishë. Kjo është arritja? Kjo është arritja, tash më blejot me që më dojnë penzion, blejot më livdu. Dhe ma unë jam shumë i lumëtën që kemi arrit, përveç që lojtarët mirë, kemi arrit me bon 3 koreografë, cilët kanë dëshmu me të vërtet shumë të sukseshëm. Baleti është ai që të mësën, ushtrimet, provat, shfaqet, bashkëpunimet, është ai që të bënë koreograf, që ose ki menë, se që kush nuk bënë, ato nësë jëmë bënë. Unë jëmë shumë i lumëtën që para pensionit, e ka bënë të uta një shfaqe shumë një balerina, e ka bënë Sinoni, o tokën, e cila për gjithë të mërëmi, sa të epim ka plët publik, edhe ka bo një kështë tash mas vitit 3 një shfaqe, dhe më onë jashtëzakonisht mirë, 3 stileve, 3 jetë sukseshme. Kanë dëshmu që i mujnë edhe që jenë bo koreograf.
Kjo është për neve suksesi. Po me qenë se përmende pensionimin, po du pak me dalë prej baletit dhe me të pyqë, si po e përjeton këtë periudhën e pensionimit? Sepse i mësu që gjithmonë tjeni aktiv, duke pas parasysh. Si mjegull jam. Alo nuk jem këfirë. Alo jem në një këmbë me tjetër në balet. Si mjegull, po me siguri që duhet me pranu realitetin, që kemi më rritë i këtu edhe... Po shkon e ndën të atë? Po, Për ditë është i lidhur në ndën. është problemi që njeri kër e kryu një farpunë dhe kthejet e këshyrë në fund, edhe e vlerësan, për shembull, a ke punu këtë, a s'ke punu këtë. Edhe në kër pisha, kër për dalin ka 27-30 në skenë, nuk është bashkët. Me gjithë atë, kemi pas shumë probleme, edhe shumë stres, edhe shumë nervoza, edhe shumë paknatësi, sa i përket onës teknike, budgeteve që tash është muj i tretë po kryet, as institucion nuk ka zherloga i dvetën. Ky shtetë zdi që ka bënë. Në te, ki bashkëpunime ndërkombëtare, kemi dhonë premier, nuk kanë qitë parë, si kanë pagu, ka dhonë teatri, ka dhonë filharmonia. Jemi në situatë që nuk përdin që apë ndodhë. Tash në vjen koreografi për jashtit, që ka bëhet me të që shë pagu, që 20 të din. Jemi në stres, edhe i karo tash sinonit, por kjo i rinë është ta, nuk e merë si unë nga zemë i shala, se nuk është letë. Mvare që shë ke mësu. Ola i shala së mësu si unë, se shumë shpejt ka me marrë me stresa. Sinan, po flasim do të thëtë për një publik i cili e së nëmbush do të thëtë salën, edhe ju vetëm në një shfaqe, po vazhdimisht shfaqe ndryshme. Me gjithat publiku nuk është ai ndoshta që i vrejnë problemet me cilat ju ballafaqoheni gjatë organizimit, gjatë provave, gjatë vendit do të thëtë ku ju i bëni provat, ju zakonisht provat i kryni do të thëtë në teatrin, në një salë teatrit kombëtar të Kosovës. Na trego pak për këto vështirësitë e juaja përderisa ne nuk mundemi me i vrejt. Ne shohim vetëm profesionalizëm në skenë. Po, në fakt du me shtu dy fjallë për këtë bisedin e fundit të pyetjen tonë të fundit. Ahmet Brahima është një emër që lidhet ngushtë me baletin kombëtar të Kosovës, edhe sigurisht që është afër nesh, edhe pse këto ligjet tona të çuditshme ka herë rrokun edhe njerëz edhe kuadrët të kalibrit të Ahmetit, kështu që vitet janë. Megjithatë, ashtu e parashaj ligji. Edhe Trumpi ka gjatë vjet, po është presidenti i Amerikës. President nuk ka. Është shumë e vërtetë që gjithmonë jemi mundu që sa kemi dalë në momentin që është hap perdja e skenës me qenë gjithë të koncentruar 100% edhe të përkushtuar për atë për çka kemi dalë aty, edhe sigurisht që kjo e kërkon mund përkushtim çdo ditë në sallën e baletit ku ushtrojmë në podrumin e teatrit kombëtar. Cilat janë kushtet? Gjatë dimrit e keni ngratë, gjatë verës e keni freskët? Në fakt, ambientet zhveshtoret edhe salla ku ushtrojmë nuk i ofron kushtet shumë mira, edhe për shkak të ndërtesës vjetër që teatri e ka. Në fakt, çdo ditë ne jemi përballemi me këto kushte jo të mira, në një ambient sepse dihet në podrum, edhe kur është ndërtuar kjo sallë, nuk është bëj izolimi e pjesë që duhen në formën e duhur, kështu që tash po i vujmë pasojat pas disa vitësh, sepse Megjithatë është edhe vogël nëse nuk është shumë e vogël është probleme i zënë gjithë. Baleti është art i cili kërkon hapësirë, lëvizje. Kështu që në momentin që ne prej këto 10 vitet e fundit kemi dhënë përmi 70 shfaqje në skenat ndryshme të Evropës. Edhe gjitha këto skena kanë qenë skenat tamam që i përmbushin standardet për një shfaqje baleti, kështu që ne pastaj i shohëm edhe më tepër mungesën e hapësirës, do të thotë qoftë në sallë, qoftë në skenë. Mirë, po prapë për i përsëris që ne si balerinë gjithmonë jemi mundu që problemet mos me qitë në plan parë, se po ndryshë ne kur balet nuk ishme pas. Po zonja Speju, nëse të shronë me plëcu diqka? Po, lidhë me këta dhe sa këta valzojnë dhe unë i shikojnë nga ta në kohën jam në stres. Se të e njoftë skenën dhe të e njoftë kushtet çfarë ushtrojnë aty dhe një piruet ose një mundet mu dëmtu për shkak një hekuri që është aty, vërtet
na i shikojmë shfaqet ndryshe. Mirë, po ju ndërprej për pak minuta, sepse do të ndjekim një kronik ku pasqyron nga afër provat e trupës së baletit kombëtar të Kosovës. Dhe shohim bashkë kronikën dhe rikthehemi edhe për disa minuta në studio me bisede me të ftuarit tanë. Balerina Teuta Krasniqi është pjesë e baletit kombëtar prej rreth 13 vitesh. Kjo trup çdo ditë ka ushtrimet të cilat përfshin ushtrimet klasike për të qenë gjithmonë në formë dhe më pas është pjesa tjetër rreth shfaqjeve të cilat janë numër mjaft i madh. Me qenë pjesë e baletit kombëtar të Kosovës është diçka që nuk isha kërku ma shumë, është diçka me rëndësi shumë të madhe edhe gjithashtu ka shumë vlerë të madhe. Jo vetëm për neve si trup, grupit cilët jemi këto, por edhe për shtetin tonë, për venin tonë cilën mundohemi me përfaqësu edhe jashtë venit në mënyrën ma të mirë të mundshme, si shtet i ri edhe me tregu që ka balet, ka kulturë dhe përveç gjanave tjera, dhe me thonë kemi edhe shumë gjana të mira me çka me tregu për Kosovën tonë. Teuta thekson se ndihet krenare që ka mundësi të prezantoj para botës vlerat e vendit tonë. Edhe pse baleti kombëtar konsiderohet si vlerë, nuk gëzon të njëjtin privilegj. Kushtet në të cilat zhvillojnë provat lënë për të dëshiruar, nuk ka dritë të mjaftueshme e ajri po ashtu nuk është i mirë. Sa i përket kushteve mungojnë shumë gjana, të janë nisë prej atyre elementare, po shpresoj që në të ardhmen do të bëhet më mirë, nëse jo për neve atër për gjeneratat e tjera. Përkundër kushteve, vullneti i tyre për punë është mjaft i madh dhe sukseset nuk mungojnë. Kjo trup përveç vendit prezantohet edhe në vende tjera me shfaqje të ndryshme. Fatmirësisht na udhtojmë edhe shumë jashtë vendit për me dhanë shfaqet tona, kryesisht na bëhet ftesë për me shku me përfaqësu venin me shfaqet ndryshme. Viti që ka kalu ka qenë një vit që kemi udhtu shumë, edhe shpresoj që edhe këtë herë ka me qenë po ashtu njëjtë si herën e kalume. Për neve do të thotë se cilën herë që shkojmë jashtë venit me pa publik të huj për 1.000-2.000-3.000 veta me ardhë me pa dhe me ditë që Kosova ka balet është shumë mirë dhe ka rëndësi shumë për neve. Nuk është vetëm prezantimi që bëhet në vende tjera, ka dhe bashkëpunime të ndryshme, nga të cilat këta balerin kanë marrë kritika të mira. Kemi pas raste shumë herë me bashkëpunu edhe me balerin të huj. Kështu që asnjëherë nuk është që ka pas dallim mes neve dhe atyne. Tu fillu edhe prej komenteve të koreografëve të huj që kanë punu me trupa ndërkombëtare tjera, do të thotë gjithmonë na kanë dhënë lavdata, kritika të mira, kështu që tu fillu prej saj, edhe pse na jemi gjenerata cilët krejt kemi fillu vonë, jo në moshën adekuate që do të me fillu për balet, po mendoj se si trup komplet kemi arrit shumë. E pa dyshim që publiku, kur është në numër i madh, i bën të ndihen mirë dhe motiv për të vazhduar tutje. Publiku tek ne është shumë i mirë dhe i falenderoj nga zemra që asnjëherë në shfaqjet tona nuk mungojnë edhe gjithmonë salla është plot. Shpesh na duhet edhe karrika me shtu ekstra, ju kërkojmë falje që shpesh nuk kanë vend ku mu ul, po publiku te na është shumë i mirë dhe kena na gjithë një respekt veçantë, se na arsyeja pse i bëjmë shfaqjet është publiku, shfaqjet i bëjmë për ta. Kështu që ka rëndësi shumë të madhe për neve. Edhe pse në këto kushte, trupa e baletit kombëtar do të vazhdoj provat për të sjellë shfaqje cilësore para publikut. Rikthehemi në studio të nderuar shikues, pra sot po flasim për baletin kombëtar të Kosovës, ndoqëm kështu një kronik për kushtet cilat janë do thot në sallën ku vetëm kryen provat. Megjithatë kishte disa intervenime të vogla, disa përmirësime prej kohës kur unë realizova një kronik për baletin kombëtar të Kosovës. Janë 2 ose 3 vite nëse nuk ka bërë. Është e vërtet që tapeta është me 2 ngjyra, edhe kemi kthyer ka qenë zezë. Megjithatë e bardha dukej më mirë. Duket më mirë. Me rëndësi është që, domethënë, ne ku kemi shku në për Europë, na kanë prit mirë, na kanë vlerësu. Ishim në Gjermani, në Berlin, edhe rezultati asaj kënë televisioni Arte, edhe bonin një emision me trupën e baletit që ka dhonë edhe Franca dhe, domethënë, ose kemi shku në Grazë Austrisë, kemi dhonë 2 herë, kemi dhonë shfaqe, por i kemi pasur edhe 2 bashkëpunime me balet të tjehit. Ne kanë vlerësu balerinë tonë,
që janë nivelit lartë. Në Zvicër. Edhe në Zvicër kemi dhonë, thash, në për shumë qendra, deshta me cek që në Austri, në kanë lërsu në Grac, që kemi pasë edhe 2 shfaqe të një bashkëpunim Balerinët, atjetë edhe tonë, kemi dhonë njëherë edhe këtu, për edhe në Grac, kështu që... Po me gjithë të vështërësit financiare, Zotri Ibrahima, si po ja dilni që do përtoni dhe të thoni në përshfaqe ndryshme në përbot, në për Evropë? Mas pari, më konë shumë i sinqert me gjeneratën në rejë, kom të regu që mësë prit një kushte, se që to kushte pe që kemi ardhë o folë, në mund që do të bëndë një teatr i mija, që do të bëndë kështu. Edhe këta e në konë shumë vetëdijshëm që nëse presim kushte, edhe nëse presim salë më të mirë, na du të me lanë baletin. Sidomos kjo gjeneratari du të me lanë se nuk kanë më bënë shumë shpejt, du të më pritë edhe disa vjetë, me mentalitet që kemi. Kemi pas probleme me budget, edhe kemi edhe sot kemi edhe ma shumë se para 2 vjetë, por të e ditë që baleti nuk ka ku më hupë, edhe ne jemi besnik ndaj atyri që bashkëpunojmë, se nuk mund të bëjsh hajgara me njerë që ke bënë një farë kontrate, nuk mund të bëjsh hajgara me publik që vinë më ta po shfaqen, edhe këto të shtynë që ti pate mundësi materialis, pate... Duhet me debëtu. Pa tjetër duhet me dhonë shfaqen, pa tjetër duhet me prejtë mikon që vjenë me bo shfaqe. Këtë që kjo është, sinceritetin ndaj pune edhe komunja e trupës baletit se një njërë së në bëkur gjonë, po këta kanë qenë shumë vetëdijshëm edhe në shumë vetëdijshëm që ne ku po jetojmë edhe kush po na udhëheq. Pra ndaj e hapin maksimumin, asë njerë nuk ankohen. Më ju keni qene, keni po aty, po drumi ka do drejtoret mbyllë me mësë më hinë fëmija më dëmtu, me hekura, është si në Alcatraz, plus aerosje nuk ka, aerosje ka shumë dëmt. Kur t'hin 30 balerinë, se na përveç trupës që kemi... Pa, me garderobën, pa ashtu një garderobë shumë në ngusht, aty dëmonë zhveshën vajzat, jo vetëm trupës, po e konë dhe shkollë që kemi pas njëjtin vend në zonë sa. Dëmonë, është një halakome madhe, po asë njerë s'kemi pas problem, dëmonë mes trupës, po thonë që qapën e bjekta të vësërit të më nga pengu. është një farë mirë kuptimi, një familje shumë e mirë dhe një moj njëni tjetërit. Kur falem për roli këta, gjithdo koreograf që ka orë, kur i ka po ty një mu njëni tjetërit të befasu. Se në për trupa tjera, gjithë kërshë po punë në vetë s'folë me tjetërit nisë nështë. Kurse këta, për një rol, këtë shkojnë një mu njëni tjetërit me jaqitë në menë që shmë bonë. Bashkëpunimi është shumë më rëndësi. Që ndoshta duke pa dhe mungesën e personave në përvendin... Po sigurisht që është edhe ajo se na shqiptarët jemi të folë veç kur jemi në zërë. Qatë moment që jemi shlira të fillojmë shliru. Nuk besoj, mendoj që i ndihmojmë shumë njani tjetër. Përmendëm pak më herët kurset dhe thatë që mosha ideale nuk është 3 ose 4 vjetë për me fillu më umarë me balet, ndonjëherë prindrit preferojnë me i dërgu vajzat apo djemt thjeshtë edhe për aktivitet fizik, jo ndoshta se do të vazhdoj me baletin për të umarë më tutje, por cila do t'ishte mosha ideale për me fillu dhe ku vrehet nëse fëmiu ka talent për balet cilën moshë? Shiko, studiet janë, në asnjë mënyrë nuk e zavendësojnë shkollën, por edhe në studio jepet hapësinë se cili fëmijë që ka dëshirë. E përmenda, ndonjëherë dhe për aktivitete fizike, thjesht për të marrë fëmijët me diçka. Sot fëmija janë, kjo jeta urbane i ka izolu shumë fëmijën dhe kanë nevojë për një aktivitet fizik. Por mënyra se si pedagog që punojnë mësuest, e mira e kësaj pune është që mos të abuzojnë me profesionin. Unë kam një studje dhe përpiqem me majt një standard që mos të abuzojmë. Mija 5 vjetë deri 7-8 është duhet të ushtrojnë por një formë lojes, ose koreografit që i bëjmë, duhet të jetë njeriu kreativ, t'i përshtatet edhe moshës tyre. Cila është mosha, zonja Spahio? Ne punojmë prej moshës 5, unë për veti. Prej moshës 5 është mosha ideale kur mund të fillojnë mirën me balet? Por jo në njërë shumë të ashpër, po. Okej, po i rikthejmë edhe njëherë shfaqeve. Do t'jenë 2 shfaqe deri në fund këtij muaji, nëse nuk gaboj. 3 do t'jenë deri në fund muajit, që do t'ipen nga trupa e baletit Kosovës. Jeni gatshëm, jenë bërë përgatitur apo që sinore na tregon? Po, është e vërtetë që do të kemi edhe 3 repriza brenda muajit mars. Të ajtën, në fillim në ora 20, do ta kemi shfaqjen. Këtë të ajtën? Carmen. Premierën e cilës e kemi dhënë vitin e kaluar. Është një shfaqje shumë e madhe,
Edhe sigurisht që mungesa balerinëve që përmendëm më herët, asistentës shfaqjes i ka qitë do probleme shtres. Mirë po, sot, sepse në prej prova verdha, edhe prova keni çdo ditë apo jo? Çdo ditë po. Ushtrime edhe prova. Kemi arrit me përthekua dhe besoj që të dalim pas nesër në shumë mirë para publikut, shpresoj. Po ashtu do ta kemi shfaqjen Otaka, cilën e kam përgatitur unë në vitin e kaluar në Gjakov me datën 27 dhe datën 28 do ta kemi prapë në Prishtinë. Në Prishtinë. Do të 2 në Prishtinë dhe 1 në Gjakov do të jetë. Po. Mirë, tregon pak si në momentin kur udhtoni dhe keni kontakt do thotë edhe me balerinë të vendeve të tjera. Çfarë lloj eksperiencash do thotë ju shkëmbeni edhe në këtë mundësi ndoshta e tregoni për Kosovën, kanë dëgjuar për Kosovën, kanë dëgjuar për trupin e baletit të Kosovës? Po në fakt baleti kombëtar hapen më shumë dyrë bashkëpunimi ndoshta? Sigurisht, fal profesorit Ahmet, më thonë lirisht që baleti kombëtar i Kosovës ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në afirmimin e vlerave tona kulturore edhe jashtë vendit. Kjo ka filluar fillimisht me ftesën që ka bërë koreografëve nga e gjithë bota për më ardhmë punu me baletin kombëtar të Kosovës. Gjithë këta njerëz kanë qenë artistë nga vendet që kanë ardhur, artistë të certifikuar me emër, ish balerin, do të thotë edhe sigurisht që kjo ka bërë që përveç këtyre si individ, kjo lami për baletin kombëtar të Kosovës të shpërndatur në vendet nga ka ardhur ata. Kanë dëgjuar për Kosovën në momentin kur i thonë që jeni trupa e baletit të Kosovës, e din do të thotë që punoni fuqishëm për ta çuar përpara këtë trup baletit dhe po shumë e vërtetë çfarë përshtypjesh në fakt kanë momentin kur i shohin shfaqjet e juaja. Qoftë publiku, qoftë do të thotë njerëzit të këtij profesioni. Po nëse flasim për koreograf, cilët kanë ardhur me bashkëpunim me baletin kombëtar të Kosovës, është shumë e vërtetë që secili prej tyre është befasuar me punën, po them pa modesti, baletit kombëtar të Kosovës, me arritjet që kanë pas në këto kushte. Edhe gjithmonë çdo intervistë kanë kërkuar në formë proteste, kështu që këta balerinë duhet mbështet nga shteti i Kosovës. Janë rikthy për të punuar edhe për shfaqjen e dytë, për shfaqjen e tretë, sepse këtu dihet nëse janë nda të kënaqur apo jo. Po, në fakt gjithë balerinë, koreografët sigurisht që janë gatshëm ku gjithmonë. Ta përmend edhe një fakt. Në vizitën që e kanë pas në Turqi, tregonte Avniu për programin për shfaqjen që e kanë pas dhe ka qenë një mramje për korin diplomatik që kanë qenë në Ankara. Dhe me javë kanë folë për trupën sa të mirë kanë qenë dhe një farë mënyrë kjo është edhe një reklame shtetit tonë. Shfaqjet e baletit kombëtar të Kosovës, për shembull në Berlin, në Hamburg, janë pasqyruar në të përditshmen gjermane Die Welt. Po ashtu prezantimi i baletit kombëtar të Kosovës në Paris vitin e kaluar është pasqyruar nga gazeta alemande. Përveç shumë media të tjera në shumë vende qendrat ndryshme të Evropës që kemi pas rastin me dhënë shfaqje, si në Tyre, në Napoli, në Graz, që përmend, në Helsinki. Kështu që sigurisht që gjithë këta njerëz që kanë pas rastin me pa shfaqjet e baletit kombëtar të Kosovës, mund të thonë lirisht që me ata që kemi pas kontakt, fillimisht kanë pas paragjykime sepse e kanë ditë dhe kanë pas një përshtypje të Kosovës vetëm të luftës, sepse ashtu e kanë dëgjuar ndoshta në lajme. Kështu që ndoshta nuk kanë mujtë me paramendu që një vend mund të zhvillohet kaq shpejt, sidomos një art si baleti, sepse perëndimi e di shumë mirë që baleti është një nga artet elitare që është shumë i vështirë për të ekzekutuar, po edhe është shumë e vështirë me mbajt një trup baleti me gjitha kushtet e nevojshme. Edhe aq më tepër për një nivel që e gëzon baleti kombëtar i Kosovës. Po, si na më qenë se jemi tek bashkëpunimet, ka mundësi që një balerin nga Kosova individualisht dëpërtojë nëpër trupa të tjera të baletit nëpër Evropë? Janë shfrytzuar mundësi të tilla për të vazhduar me karrierën e tij në një mënyrë tjetër, ndoshta në një mënyrë më të mirë se sa që vazhdon tani në Kosovë? Për me lidh me ato që tha profesori Ahmet më herët për punë të kushteve, gjithmonë kjo motoja e profesorit Ahmet më është ndërlidh me edhe me thonin e konicës se derisa na poqen kushtet na vënetin dëshira. Unë si balerin do të më ju përgjigj kësaj pyetjes tonë. Në vitin 2008 kam qenë i ftuar nga një teatr amerikan në New York, në La Mama Teatr.
edhe jam këthuj me vetë dëshirë. Ke qenë atje? Sepse, po, kam qenë në bile shfaqja është pasqyrua edhe në të famshme në New York Times. Pse u ktheve? Jam këthuj sepse po e them atë që e lidha me profesorin Ahmet, sepse balerinët e Balletit Kombëtar të Kosovës e kanë çështje zgjidhje edhe çështje pasioni punën që e bëjnë këto. Ka edhe balerin që ka, në fakt njëna prej balerinëve që ka kryer shkollën edhe ka luajtur një kohë në trupën e Balletit Kombëtar të Kosovës, sot është në New York. Mirë po, gjithë balerinët e Balletit Kombëtar të Kosovës janë pjesë e Balletit Kombëtar të Kosovës për shkak sepse e kanë një qëllim, e kanë një moto. Ne gjithë në fakt, sepse kemi një atmosferë të jashtëzakonshme, miqësie mes veti, kështu që gjithmonë në fakt e kemi një lloj moto që ne si balerin individualisht ndoshta edhe kishim mujt me pas sukses diku jashtë nëse shkojmë mirë, po besojmë që peshën më të madhe edhe atë anën në kontributin më të madh si balerin na kishim edhe këtu në vendin tonë. Fjala popullori gurri peshon vend vet, a? Çatu dikur, po mënova edhe me ti. Kështu që sigurisht që ne jetojmë demokraci, kërkush s'mundet me ndalu edhe me dalë jashtë. Po balerinët e Balletit Kombëtar të Kosovës kanë zgjedhur me kontribut për Kosovën. Sigurisht që ka që janë largu për shkak që nuk kanë mujt me përballu këtë sfidë që janë largu me vetë dëshirë, sepse dikush ka thonë jo, unë s'm kam vënë kështu, dikush ka thonë s'kam kushte, dikush ka thonë s'po du më marr me balet, ka hes, nuk është më. Mirë po balerinë që sot janë, sidomos gjenerata ime edhe gjenerata që kanë ardhur pas gjeneratës time, janë me të vërtetë balerinë të cilët e kanë sfidu i kanë sfidu kushtet për një qëllim, thjesht për t'i dhënë një kontribut në artit të Kosovës përmes balletit. Edhe tani është vërtet me torhek, sigurisht. Jemi krejt në fund, zotri Ibrahimaj, deri në fund të vitit do t'jenë 2 premiera, apo jo? 3 premiera. 3 premiera deri në fund vitit. Po, 3 premiera i kemi, besoj që si zakonisht. Po drejtohem unë prap juve si drejtor me gjithë. Po, që atyr, unë direktor për thirë, enda. Problemi është që ne i bojmë plan programin një vjet më herët, edhe përcaktuam për koreograf, përcaktuam për datat premiera, kështu që na para se më dolën në penzion i kemi bon për edhe sigurisht edhe këta kanë qenë sinoni, se gjithmonë vetën se ne ban njeri plan programin. është konsultu sigurisht me gjithë balerinë. Edhe i kemi caktu koreograf, i kemi caktu ditë premiera, kështu që këta është sinoni dhe në fund veçpore që s'ka se këtë miri. Se është në pension, ende është këshilltar, do t'a majmë në shtu dhe gjatë. Për atë dhe pyta. Si do t'ishte mesazhi juaj për fund të zonja Speje, po e marri mesazhin tuaj për ta përmbyllur sot? Mesazhi im është që qeveria jonë të mendoj shumë ma shumë për arsimin e për kulturën, se sa për gjanët që janë sekundare. Ju thoni se arti është themelin e shtetit, apo jo? Arsimi dhe arti. Ta shërëndohen edhe sportistat, po. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e Imazhit, falemderit për gjitha opinionet, falemderit për punën që bëni dhe na përfaqësoni në për botë, do të thotë si balet, si trupe Balletit Kosovës. Ju uroj shumë suksese në punë dhe jetë gjatë. Falemderit shumë. Të nderuar shikues, folëm sot për trupën e Balletit Kombëtar të Kosovës. Këtu po e përfundojmë emisionin. Imazh vjen sërish nesër dhe me ju do t'jenë kolegët Bashkim Vishaj dhe Arlinda Sejda. Bashkë, mirupafshim.